sa shumë e doni Muhamedin, pse nuk shkoni më shpejt edhe keni më pak mëkate. Ne e duam Muhamedin alayhi salam, sepse ai na tregoi për Zotin e gjithësisë. Ne e duam shumë Muhamedin alayhi salam, sepse atë e zgjodhi i madhi Zot për të qenë mëshirë për të dy botët. Muhamedi alayhi salam, ne na ka mësuar të jetojmë në paqe me të tjerët, të jetojmë në paqe me jo muslimanët. Muhamedi alayhi salam na ka mësuar për çdo gjë të mirë. Patjetër që e duam shumë Muhamedin alayhi salam. Por e duam duke jetuar me mësimet që ai na ka dhënë. Dhe kur ta ketë shkruajt i madhi Zot, të ndrojmë jetë duke zbatuar dhe duke pasuar mësimet që ai na ka mësuar. Në mënyrë që të fitojmë xhenetin e Zotit gjithësisë, të jemi bashkë me Muhamedin alayhi salam në xhenet. Unë kuptoj urrejtjen që ti ke për muslimanët dhe dëshirën e zjartë që ke që ne të vdesim, por ne nuk vdesim vetëm sa atëherë kur ta ketë shkruajt i madhi Zot. Unë të ftoj ty të mendosh, të meditosh që një ditë të gjithë do të kthehemi tek Zoti i gjithësisë. Të gjithë do të dalim para Allahut të lartësuar. Dhe atë ditë nuk bën dobi asgjë tjetër përveç besimit të pastër tek Zoti i gjithësisë, një i vetëm, pa i bërë atij shok në adhurim. Besimi dhe pasimi i profetit Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, si profeti i fundit i Allahut të lartësuar. Me këtë besim fiton xhenetin e Zotit gjithësisë.